Debate dhe kërcënimet me jetë që Gjema Loka i bënd e bashorte së ti i bedri e Loka, e cila i dhe a fund jetës më dy janar duke pyrë fotoksin, janë filmuar me celular nga djali i mitur i tyre. Videot janë prova me efort që progruria ka kundër Gjema Lokës, të cilin e ka vënë në pranga për febrat penale. Shkaktimi vetë në të më të grua së ti si dhe armbajtje paleje, ato gjithmon zihëshi me njëri tjetrin, unë kam bërë me celularin tim disa video dhe ja kam quar motrës ku i thoja, ja që po bërën babi me mamin, Telefoni im është në polici e kamar babi dhe ka thënë që është i veti, ju tha djali 10 vjeqari qiftit hetuesve. Edhe tre fëmijit e tjerë kanë akuzuar babajnë se e dhurnon sistematikisht nënën, jo vetën fizikisht, por edhe psikologikisht, të kësa akuzon për trafi dhe nuk e lejonte të shihte nënën e sajtë të sëmur. Në dosin e prokurorisë bardhet edhe biseda e fundit, që vajza e vetë me qiftit ka zhvilluar me nënën, për para sa jo t'jep të fundjetës. Debatet me styre kanë qenë vazhdueshme, mami im ka qenë shumë ngarkuar emocionalisht dhe psikologikisht dhe shumë herë thoshte se do t'jep të fundjetës. Ja me lodhur thoshte, komunikimi i fundi që unë kam bërë me mamin ka qenë rëthores 22-30 minuta dhe ajo më tha që kishin bërë prap debat, i thash, po leje e pra të mua bed dhe qepe dhe ajo më tha, mirë më mami, mirë se e qepun, së qarun vajza në dëshmi. Ajo tërgumë të i se nëna e sa ishte vrash shumë psikologikisht për shkak të një lidhje jashtë martesore, që baba i kështë e patur me një grua franceze gjatë kohës së qëndrimit atje. Edhe vëlezrit e viktimës kanë deklaruar se mardënjit me zjëma lokës dhe motërës së tyre kanë qënë konfliktuale dhe se është pikrish dhuna që a i ushtron të ndaj saj, shkaku që e shtu u bedrien, tjep të fundjetës. 21 vjeqare u gjetë në grahmat e fundit në katin e partë të shtëpis në fshatin vadar të sukthit në orën 7.30 të mëngjesit të datës dyanar për shkak se kishtë konsumuar fotoksin. Një dit më vonë ajo ndërë në qëndër spitalore universitare nën Tereza në krye qytet, edhe pse ishte në, në kujdesin e mjekve. Në vjetor të 2022 në e 4 fëmive, kishte bërë kalzin penal në polici për një adres që ishte hapur në TikTok, ku përdorej fotoja e saj dhe ajo denigrohej me fjan nga më të rëndat dhe bulizohej.